Ndryshime që pësoi sistemi pensioneve një dekadë më parë, si rritja e moshës për dalje në pension, apo vendosja e barazisë, pra të një raporti të drejtë, midis kontributeve dhe masës së pensionit, të shoqëruara edhe me masat të tjera, solli një qëndrueshmëri financiare. Sot deficiti i skemës është 0.85% e prodhimit të brendshëm bruto, nga 2 që ishte 10 vjet më parë. Kjo do të thotë se fondet e buxhetit të shtetit që përdoren për të plotësuar ato të pensioneve kanë ardhur në rënje. Por me gjitha të zyrtarët mendojnë se skema po merë goditje të vazhdueshme kryesisht nga zhvillimet demografike, si emigracioni, rënja e lindjeve, apo rritja e gjatësis të cilat përpasoj sillin plakjen e popullsis. Banka Botërore parashikon që në vitin 2035 popullsia në mosh pensionit të rritet në 24% nga 19% që ishte në vitin 2019. Nga ana tjetër, qytetarë në pension pohojnë për zërin e Amerikës, se masa e pensioneve nuk mjafton për të përballuar jetën. Unë jetoj vetëm, marë 200.000 lek i marë pension, po 100.000 lek që ranë paguaj, paguaj dhe dritat e ujë, bëjnë e sa vetë se si shkojnë punët. Kam 20 vite punë, edhe marë një pension që sharak. Dëshi nuk përballohet me këto çmime që kanë mbajtur. Ja rritu shumë. S'paj do të buja vje, shikon gjera, e të smerë do t'i gjë, që atë marë. I shikoj kështu dhe i kemi duar bosh. Një prej sfidave kryesore për autoritetet mbetet masa e pensionit me qëllim përballimin e jetesës. Qeveria i ka indeksuar pensionet në vijimësi, por sërish ato mbeten të ulta në raport me kostot. Njerëzit duhet të fillojnë të mendojnë. Drejtori i Institutit të Sigurimeve Shoqërore Astrid Hado argumentoi për zërin e Amerikës se arsyet e pensioneve të ulta shtrihen në vite, si informaliteti në ekonomi, puna e zezë dhe nëndeklarimi i pagave. Si pas Instat, në Shqipëri ka rreth 1.300.000 të punësuar dhe 40% e tyre nuk kontribuojnë në skem. Pensionet në Shqipëri janë tulta dhe kjo besoj që nuk ka nevojë për shumë mund dhe për shumë kalem. Për shkak të viteve tulta të pagimit kontributeve, të pagave tulta me të cilët kanë paguar kontribute, të daljes para kohë në pension, të rritjes së kohës së gëzimit në pension, qytetarët do të kuptojnë që pensionet janë jo sipas nevojës, por janë sipas meritës. Domethënë, pensionet nuk japin mas pensioni aq sa individi ka nevojë. Pensionet japin pension aq vit sa ka kontribuar. Ajo që neve duhet të shikojmë është masa e pensionit. Domethënë që pensioni që do të përfitohet nga skema tjetë i qenësishëm dhe tjetë, themi, i mjaftushëm për një jetë dinjitoze. So all this contributes to... Menaxheri i zyrës së Bankës Botërore në Shqipëri, zoti Emanuel Salinas, në një intervistë për zërin e Amerikës, u shpreh se numri i njerëzve në tregun e punës nuk kontribuon mjaftueshëm në skemën e pensionit. We are trying to achieve with this with a renewed pension policy. Objektivi që po përpiqemi të arrijmë me rishikimin e politikave të sistemit të pensioneve duke punuar së bashku me qeverinë është një sistem pensioni që ofron burime të mjaftueshme njerëzve kur ata arrijnë moshën e pensionit, që është i qëndrueshëm dhe i përballueshëm nga qeveria që t'i bëjë ato pagesa, por njëkohësisht që të jetë edhe një sistem i drejtë. Domethënë që njerëzit të marrin pension sipas shkallës që kanë kontribuar dhe gjithashtu të ketë drejtësi edhe midis brezave. Ne duam të përcjellim të rinjve besueshmërinë që nëse kontribuojnë tani, kur të vijë mosha e pensionit, do të kenë një nivel të arsyeshëm të ardhurash përmes pensionit. Edhe qytetarë në moshë pensioni thonë për zërin e Amerikës se është e domosdoshme që njerëzit të ndërgjegjësohen për të paguar kontributet e pensionit. Duhet të ndërgjegjësohen që të bëjnë pagesat, sepse shumë ndryshe nuk arrijet, nuk mbulohet e gjitha. E dëmton skemën sepse një sipërmarrës përdor dy bordero. Dhe ato dy bordero nuk vënë në favor të shtetit, prandaj në qoftë se derdhen të gjitha në arkën e shtetit, kontributet do të jenë më të mira. Sektori privat në Shqipëri është kontributori më i madh në fondin e pensioneve. Industria e ndërtimit dhe shërbimet mbajnë peshën më të lartë. Bujësia edhe pse punëson thuajse gjysmën e fuqisë punëtore në vend ka një shkallë të ulët të kontributeve për shkak të funksionimit të çrregullt të saj. Autoritetet shpjegojnë se politika e qeverisë për rritjen e pagave ka sjellë më shumë kontribute në fondin e sigurimeve shoqërore, por studiues të zhvillimeve ekonomike në vend vënë theksin edhe tek nevoja për një ekonomi me nivel të lartë produktiviteti dhe me paga të larta. Eksperti ekonomist Selami Xhepa sugjeron edhe skema alternativë. Një skema alternative, unë mendoj që përveç forcimit të skemës të fondeve private të pensioneve, do të ishte
edhe llogari pensioni me privilegje tatimore edhe të mbrojtura të garantuara nga shteti. Nëse fjala vjen, ne mund të lejojmë çdo qytetar që nga të ardhurat vjetore të heq 2000 euro në vit, në këtë lloj depozite dhe 2000 euro do të jenë të patatushme, pra i zbritet detyrimi tatimor gjatë vitit. Atëherë në pas 40 vitësh punë, çdo individ mund të kishte 80.000 dollar për të përballuar një jetesë më komode me kursimet e tij. Gjatë viteve të fundit po del në sipërfaqe një problem shqetësues. Mesatarja e viteve të punës për afro 40.000 persona që dalin në pension çdo vit ka ardhur duke rënë nga 32 vite më parë në 27 vite gjysmë aktualisht. Ka dhe arsye të tjera pse ndodhin këto gjë. E para një gjatë periudhës 90 kur u kolapsua sistemi komunist, derisa ekonomia shqiptare filloi të formalizohet nga viti 2000, ka pas një paponësi të madhe, ka pas shumë punë të zezë, do më kanë punuar njerëzit, po ka qenë të pasiguruar. Sot ne po na dalin në pension datëlindja po themi 62, të cilët kanë vetëm një periudhë 13 dhe 15 dhe 17 vjet punë gjatë periudhës komunizmit. Dhe mos harrojmë që gjithë ato eksode masive që ndodhen në Shqipëri, në Itali dhe në Greqi, i kënë andeja, punuan andeja, nuk kontribuan fare këtu, dhe kur vjen e dalin pension, dalin vetëm atë 15 vjeqin që në kanë gjatë periudhës komunizmit. Njëzit do të kuptojnë që për pensionin nuk mendohen ditën që mbush moshën për dalin pension. Instituti Sigurimeve Shoqërore pranon se përqindja që zë pensioni në raport me pagën mesatare po bie. Mesatare e përgjithshme është 32%, ndërsa në vendet zhvilluara pensioni arrin 60% të pagës neto. Banka Botërore vëren se duhen krijuar stimuj për të rritur ndërgjegjësimin e njerëzve të paguajnë kontribute shoqërore, ndërsa nënvizon se po punon me qeverinë për të adresuar rekomandime në këtë drejtim. Për Zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë.